Zbardhet krimi makabri i ekzekutimit të një çifti bashkëshortës dhe vajzës së tyre 14 vjeçare në 27 gusht në Dibër të Madhe në Maqedoni. Autoria ose porositësia e këtij krimi është vajza e tyre e madhe, Blerta Pocesta, 28 vjeçare, e cila më herët kishte bohuar çdo lidhje rrethanash me krimin monstruoz, që bëhet edhe më i rënd kur mësohet çfarë që qëllimi ka pasur. Të afrum kanë të për mediat, maqedonase se familia figuron me sigurim jetën në itali dhe pas vrasjes pritet që autoria të përfiton të shumën për 1.5 milion eurosh. Kruj familjari, Hamid Botcesta, kishtë të kryrë sigurim jetën në shtetin fshin dhe në bazë të vlerës pasardës i dhe pritet të përfitoni shumën në fjalë. Autoria mësohet se kishte zbritur në Shkup dy ditë përpara vrasjes së babait, nënës dhe motrës së saj 14 vjeçare. Policia mësoi se vajza kishte ardhur në Shkup nga aeroporti dhe më njëherë është ndalur në qendrën e qytetit ku ka blerë numër të ri telefoni me të cilën ka kontaktuar një person nga Gostivari me inicialet FG 31 vjeç. Bashkpunëtor në këtë ngjarje është përfshirë edhe daja i tij, me inicialet VK, 61 vjeçar nga Dibra, njohur për një sër veprash kriminale i cili ka siguruar edhe një pistolet për një shumë prej 400 eurosh. Pas vendosjes së përkoshme në një hotel të strugës, vajza ka udutuar drejt familjes në Dibër me bashkëpundorin e angazhuar 31 vjeçari nga Kustivari. Deklaratat e sajtë më voshme janë të mjegull të asaj përket rolit në njarje pas si ajo thekson se armën e ka siguruar me kërkes të babajt e saj. Ajo ka ardhur pra familjes, ka vendosur armën dhe është rikëthyër për në strugë, por në dëshmite më të dë saj, vajza 28 vjeçare me qëndrim në Italië, Ka pranuar se ajo ka porositur vrasjen por me qëllim vetëm ndaj babait të saj. Vrasja ka qenë porositur për 700 euro edhe pse sipas dëshmisë së saj, në ofertë ka qenë edhe punësimi në Itali i personit 31 vjeçar bashkëpunëtor në krim. Sipas analizave të para, vrasja është profesioniste me plumb në kokë dhe qafë, dhe sipas ekspertëve, ajo nuk mund të jetë kryer realisht nga vajza. Megjithatë, një krim i tillë, sipas praktikës kriminologë, nuk është fajson vajzën në rolin e porositës bashkëpunëtorës ose edhe të kryerës së vrasjes. Prokuroria e Gostivarit ka caktuar masa arresti për 3 personat, në vajzën 28 vjeqare, 31 vjeqari nga Kostivari dhe dajin e ti nga Dibra si organizator dhe kryrës të mundshëm të ekzekutimit të trefisht në Dibër të familjes Pocesta. Viktimat Amid, Nazmi dhe Anila Pocesta kishin ardhur për pushime në Dibër dhe u gjetën në vrar në obor nga familjarët e tyre.